Britania e quajtë një triumf shkencor. Administrimin e vaksinës së AstraZeneca-s sot tek 82 vjeçari Brian Pinker, pacient pendializ që u bë personi I parë që mori vaksinën pas provave klinike. Jam shumë I kënaqur që po marr vaksinën për COVID-19 sot dhe jam me të vërtet krenar që ajo është krijuar nga Oksfordi. Më pak se një muaj më parë, Britania u bë vendi I parë që filloi përdorimin e vaksinës së zhvilluar nga kompanitë Pfizer dhe BioNTech. E gjashta në botë për nga numri I vdekjeve me COVID-19 dhe një nga vendet më të goditura nga kriza ekonomike që ka shkaktuar pandemia, Britania po përballet me një shtim të rasteve të reja ditore të nxitura nga një variant I ri I virusit. Me gjithë shqetësimet e shprehura nga disa mjek dhe shkencëtar, Londra po I jep përparësi dhënies së dozës së parë të një vaksine tek sa më shumë njerëz që jetë e mundur, duke mos pritur për të siguruar dozat e dyta. Shfaqja e një varianti të ri të koronavirusit po e komplikon përgjigjen ndaj COVID-19 dhe mund të detyrojë vendosjen e kufizimeve të reja kombëtare. Duke vizituar sot një spital të Londrës, kryeministri Boris Johnson tha se kufizimet e reja ishin të pashmangshme. But I think there's, you know, if you look at the numbers. Nëse shikoni shifrat, nuk ka dyshim që do të duhet marrim masa më të ashpra. Ne do t'i shpallim ato në kohën e duhur. Qeveria britanike ka siguruar 100 milion doza të vaksinës Oxford AstraZeneca, të cilat mund të ruhen në temperatura nga 2 deri në 8 gradë Celsius. Vaksina e krijuar nga AstraZeneca dhe Universiteti I Oxfordit shihet si veçanërisht e rëndësishme për të luftuar pandeminë në botën e zhvillim, pasi është më e lirë dhe më e lehtë për t'u shpërndar.